Sivaspor është duke fituar përballë Manisas, ndeshje e vlefshme për javën e tretë të Ligës së Dytë Turke, me pjesën e parë që është mbyllur me rezultatin 2-1. Të dy golat janë shënuar nga sulmuesi i Shqipërisë Rey Manaj. Të parin lushnjari e shënoi në minutën e 17, ndërsa 20 minuta më vonë ka gjetur dhe të dytin falë një 11 metërshi. Moment pozitiv ky për shqiptarin i cili e ka nisur zjarr sezonin e ri, ndërsa e ardhmja vijon të jetë ende e paqartë, ku ekzistojnë edhe interesime nga klubet në Turqi. Situata e Anis Mehmetit në Ipswich Town është kthyer në një çështje enigmë e cila nuk po merr ende një drejtim konkret. Çfarë po ndodh me mesfushorin shqiptar dhe përse ai nuk figuroi as në stol në ndeshjen që skuadra e tij luajti përballë Sunderland e fituar me rezultatin 2-1? Kjo pyetje ushtrohet me të drejtë nëse marrim për bazë faktin që ai u afrua në janar të këtij viti tek Ipswich ndërsa kjo lëvizje u mendua si një mundësi ideale për të shpërthyer. Mirëpo, mediat në Angli raportojnë se fletëdalja e Mehmetit ka të ngjarë të ndodhë në ditët e fundit të merkatos dhe disa klube kanë treguar interes për ta transferuar. Bëhet fjalë për Wrexham, skuadër kjo që militon në Championship, ligën e dytë për nga rëndësia në Angli, e cila e përmend Mehmetin krahas sulmuesit të Millwall, Femi Aziz. Po ashtu, për mesfushorin 25 vjeçar ka interesime gjithashtu nga Birmingham City, Sheffield United dhe Derby County. Në rast se një prej pistave do të konkretizohej, për Mehmetin do të ishte sërisht një hap pas, pasi do të privohej nga të qenit pjesë e Premier League për të luajtur sërisht një kategori më poshtë. Sulmuesi i Kombëtares U19 të Shqipërisë, Gabriel Kulla, ka debutuar që në ndeshjen e parë të Serisë A. Ai nuk e nisi titullar, por u aktivizua në minutën e 88 për Sassuolon, në duelin që u mbyll me shifra 2-0 për Atalantën. Forma e mirë që 18 vjeçari tregoi gjatë fazës përgatitore, ka bindur trajnerin Alberto Aquilanin për t'i dhënë minuta në transfertën e Bergamos. Një arritje e madhe për këtë lojtar, që gjithçka e ka merituar edhe falë paraqitjeve të bëra sezonin e kaluar me ekipin Primavera, ku u shpall sulmuesi më i mirë i kampionatit të kësaj grupmoshe. Rivaliteti mes dy vëllezërve Shpendi në Serinë B duket se do të vazhdojë edhe këtë sezon. Ashtu si në edicionin e kaluar, dy sulmuesit po i përgjigjen njëri-tjetrit në garën kush shënon më shumë që në javën e parë të tij. Stiven Shpendi gjeti golin të shtunën me Empolin dhe Kristiani është përgjigjur sot me një gol me fanelën e Çezenës. Në ndeshjen kundër Sampdorias, sulmuesi i Kombëtares shfrytëzoi më së miri një top në zonë, duke shënuar me kokë me një lëvizje prej bomberi që befasoi portierin dhe i dha avantazhin ekipit të tij. Ernest Muçi ka regjistruar asistin e tij të këtij sezoni, duke treguar se merret vesh mirë që tani me Mohamed Salah. Në ndeshjen mes Trabzonspor dhe Bashakshehir me rezultatin 1-1, dhe ku Mohamed Salah kishte shënuar një gol për ekipin e sulmuesit shqiptar, ky i fundit e ndihmoi që të kthente skuadrën në avantazh. Me një kombinim perfekt mes të dyve në minutën e 48, erdhi goli i avantazhit 2-1, me sulmuesin egjiptian, i cili pasi çoi sferën në rrjetë, u kthye për të përqafuar pikërisht Muçin për asistin perfekt. Armando Broja e nisi si titullar ndeshjen e javës së dytë në Championship përballë West Bromwich, në të cilin skuadra e tij u mposht me shifra 3-1 me përmbysje, edhe pse gjeti shpejt një avantazh falë autogolit. Pavarësisht kësaj humbje, mediat angleze kanë vlerësuar paraqitjen e sulmuesit shqiptar. Burnley Express, portali që mbulon klubin anglez, i ka vendosur atij notën 6 për paraqitjen në ndeshjen e sotme. Udhëhoqi vijën e parë me mungesën e Zian Flemming dhe bëri ok, por pa imponuar në të vërtetë veten ndaj të tjerëve. Kishte një mundësi të mirë shënimi që u prit mirë, shkruhej në komentin rreth Brojës dhe paraqitjes së tij në këtë ndeshje ku ai la fushën pa kaluar një orë lojë. Stiven Shpendi po pret prej kohësh një ftesë nga kombëtarja shqiptare e futbollit, një ftesë që nuk i erdhi kurrë nga Silvinjo, por as nga Maran në grumbullimin e tij të parë në qershor. Megjithatë do të jetë e vështirë që sulmuesi të lihet përsëri jashtë grumbullimeve kuqezi, pasi ai e ka nisur sezonin e ri me fanelën e Empolit me këmbën e mbarë, duke shënuar që në ndeshjen e parë të Serisë B, kundër Cremonezes. Në minutën e 21 të takimit, sulmuesi i cili më parë ka luajtur me moshat kuqezi deri me Shqipërinë U21, u tregua i aftë që të shfrytëzonte një goditje nga këndi për të çuar topin në rrjetë. Goli fillimisht u anulua për pozicion jashtë loje, por më pas u akordua i rregullt. Stiven Shpendi ka shënuar 15 gola në sezonin e kaluar në Serinë B me fanelën e Empolit, ndërsa një edicion më parë kishte shënuar katër të tillë me fanelën e Carranezes. Ndeshja mes Bodrumspor dhe Muglaspor në kategorinë e dytë turke është mbyllur me rezultatin e barabartë 0-0, por edhe me nga një karton të kuq për secilën skuadër, me të cilët janë ndëshkuar brenda shumë pak minutash dy lojtarë shqiptarë. Në startin e pjesës së dytë, Jurgen Çelhaka i Muglaspor bëri një ndërhyrje të gabuar ndaj Florian Loshajt të Bodrumspor në mesfushë. Gjyqtari i tregoi ish-mesfushorit të Tiranës kartonin e dytë të verdhë duke e nxjerrë para kohe nga loja. Por pak minuta më vonë, ishte pikërisht Loshaj, ai i cili bëri një ndërhyrje të gabuar, duke marrë të dytin e verdhë, e barazuar shpejt numrin e lojtarëve në fushën e lojës. Sulmuesi i kombëtares Rey Manaj nuk po kalon një moment të mirë me Sivassporin në Turqi dhe në javët e para të kampionatit ka zhgënjyer në fushë. Presidenti i klubit turk, Burak Ozçoban ka dhënë informacion dhe për gjendjen e Rey Manajt, duke theksuar se sulmuesi shqiptar po punon intensivisht pas dëmtimit të pësuar në prill, por aktualisht i mungon ritmi i ndeshjeve. Gjatë një konference për mediat, Ozçoban foli për situatën sportive dhe financiare të klubit, ndërsa u ndal te disa prej lojtarëve të skuadrës. Për Manajn, drejtuesi i Sivassporit vlerësoi punën e bërë nga futbollisti gjatë periudhës së rikuperimit, duke nënvizuar se sfida kryesore për të në këtë moment është rikthimi në ritmin e konkurrimit. Rey Manaj ka punuar shumë që nga dëmtimi që pësoi në prill, mungesa e tij më e madhe aktualisht është ritmi i ndeshjeve. Ne i besojmë cilësive të tij, u shpreh Ozçoban. Deklarata e presidentit vjen në një moment kur Sivasspori është ende në fazën e ndërtimit të skuadrës për sezonin e ri. Manaj shihet si një prej lojtarëve të rëndësishëm të ekipit, por pas periudhës së gjatë jashtë fushave, rikthimi i tij në ritmin e plotë të ndeshjeve pritet të bëhet gradualisht. Sivasspori e ka nisur sezonin me një barazim 0-0 ndaj Esenler Erokspor dhe më pas pësoi humbje ndaj Kayserisporit. Vetë presidenti Ozçoban kërkoi falje për humbjen e dytë dhe deklaroi se skuadra do të kërkojë ta korrigjojë këtë rezultat.